Fatkesish kjo është një temë e cila në Shqipëri nuk ka sensibilitet. Mendoj që 90% e publikut nuk e kuptojnë thelbin e këtij skandali dhe kësaj problematike. Dhe në këtë kontekst unë do doja të ndalesha në 4-5 aspekte. E para doja të sqaroja për publikun që largimi i kreut shërbimit informativ kombëtar në bindjen time nuk ka të bëjë me një lloj përgjegjësie në lidhje me skandalin e hakerimit të gjithë platformës Akshit në Shqipëri, por ka është thjesht një akt politik i mosmarrveshjes kryeministrit Rama me ish presidentin Ilir Meta. Të gjitha institucionet që kalonin si nomenklaturë e propozimit dhe miratimit nëpërmjet këtyre dy institucioneve, kryeministër dhe president, kanë qenë të bllokuara. Dhe me largimin e Ilir Metës, Edi Rama tashmë u krijua hapësira për të ndryuar disa institucione. Le të themi, për këtë që them, unë po ju jap një argument. Në janar do keni edhe ndryshimin e 10 ambasadorëve, të cilët kanë kaluar afatin 3 vjeçar prej disa vitesh, dhe që kryeministri, për shkak sepse kishte konflikt me presidentin Meta, nuk i ka ndryshuar dhe i ka lënë përtej afatit ligjor, dhe në janar do të marrë fund mandati i këtyre ambasadorëve. Cilët janë këta? Po ka është temë tjetër kjo. Okay. Më mirë flasim një njanar për këtë. Okay. Problemi i dytë. Tashmë, jo vetëm publiku 90% nuk e kupton skandalin kibernetik, po ne kemi dhe një organ hetimi i cili është totalisht i pa aft profesionalisht për të hetuar krimet kibernetike. Prokuroria Shqiptare nuk ka as shkollimin, as arsimimin, as kulturën, as formimin, as specializimin për të hetuar këto nivele të krimit kibernetik. Gjysma e prokurorëve shqiptar nuk din të hapin as emailin e tyre, i kanë me mbiemrat e sekretareve dhe ja u hapin ato, aq mediokër janë në botën digjitale. Së treti, për sa i përket asaj që në javën e fundit Shqipëria është përfshirë në një terr informativ, është përfolur shumë nën rrogoz për një nga bankat shqiptare të cilat është hakeruar. Fatkesisht çdo kush e fliste në çdo tryezë me përjashtim të medjave të cilat marrin reklama nga kjo bankë. Dhe kjo është një nga papërgjegjshmëritë kryesore të nivelit të kontrollit të medjave të varura në Shqipëri nga leku, të cilat për një reklam për pak para heshtin duke abuzuar me të drejtën e informimit të mira klientëve, të cilat kanë llogari të imponuar në këtë bankë.